Banorët e një qyteti të vogël skocez po përgatiten për festën. Rreziku po afrohet me shpejtësi. Rrugët morën flak, kopshtet morën flak, shtëpit morën flak. Nuk kisha parë kur diçka të tillë. Më besoni, kjo do të mbahet mend për shumë kohë. Një aksident ajror shkatrimtar godet fshatin dhe tërheq vëmendjen e botës. Ishte një nga sulmet terroriste më të mëdhenj në gjithë historinë. Misteri u zbulua përfundimisht nga një copë mbeturine më e vogël se maja e gishtit. Kjo është një histori e vërtetë, bazuar në raporte zyrtare dhe në dëshmi okulare. Katastrofa e Lokërbis. – 26 dhjetor 1988, afër Düsseldorfit. Për javë të tëra, policia gjermane ka qenë në ndjekje të një grupi të dyshuar si terrorist në qytetin e vjetër, Neus. Sot, kjo do t'i bëj ata të lëvisin. Tani. Policia! Policia! Në bagazhin e makinës së tyre, policia zbuloi diçka të pazakontë. Mos e prek. Police raid apartments used by the two men. Departamenti i zbulimit gjerman gjeti disa pasaporta boshe dhe një arsenal të vogël armësh. Kur policia ekzaminoi nga afër radion e gjetur në makinën e tyre, ata gjetën tela të lidhur me eksploziv. Në atë pajisje ishte bërë një kombinim mes një aparati të matjes së lartësisë edhe një kohmatësi. Ky kohmatës eksploziv ishte paracaktuar të shpërthente brenda një afati të shkurtër kohor, pas ngritjes së avionit. Një kohmatës barometrik shënon ndryshimin e lartësisë. Ky kohmatës shpërthen kur avioni arrin një lartësi të caktuar. Meqense kjo pajisje garanton që avioni do të jetë në ajër, kur bomba të shpërthej, kjo është pajisje e përsosur për ata që synojnë të hedhin në erë një avion pasagjerësh. Dy njerëzit, të cilët u arrestuan në Gjermani, ishin të një organizate të njohur terroriste, Fronti Popullor për Lirimin e Palestinës, PFLP-GC. Lideri i PFLP-GC, Ahmet Jibril, mbajti një fjalim në Libi në vitin 1986, dhe një nga gjërat që ai tha ishte se përderisa nuk ka paqe në lindjen e mesme, atëherë nuk do të ketë siguri për çdo njeri që udhëton një avion amerikan ose izraelit. Hafez Dalkamoni dërgonte armë në Siri dhe Liban. Marwan Kreshati është një prodhues famkeq bombash, përgjegjës për rrëzimin e të paktën një avioni pasagjerësh. Duhen dhe pak muaj deri në sezonin e ngjeshur të udhëtimeve me rastin e Krishtlindjeve. Me arrestimin e dy njerëzve, policia gjermane e ka bërë udhëtimin tregtar pak më të sigurt. 2 dhjetor 1988. 2 muaj më vonë, avioni Pan Am 103 është duke fluturuar nga Londra për në New York. Avioni sapo është ngritur nga aeroporti Heathrow. Në bord, ndodhen 259 njerëz. Shumica e pasagjerëve janë amerikanë. Charles McKee aktualisht punon për qeverinë e SBA-s. Khaled Jafari jeton në Detroit dhe po kthehet në shtëpi nga udhëtimi që kishte bërë në Liban dhe në Gjermani. Pjesa e para udhëtimit për në SBA e çon avionin në drejtimin veriperëndimor mbi Skoci. E është quajtura nisja Daventry, është një nga 6 korridore të përcaktuara paraprakisht, që avioni ndjek kur ngrihet nga aeroporti Heathrow.
Lockerbie është një nga qytetet mbi të cilët avioni do të kalojë. Qyteti ndodhet në ulësirën skoceze dhe banorët e tij janë shumë të vetëdijshëm që ata jetojnë poshtë një rruge të ngarkuar ajrore. Panami e quante këtë avion Boeing 747, avioni i shpejt i deteve. Ndërsa avioni arrin lartësinë 9449 metra, ekuipazhi i avionit lidhet me kullën e trafikut ajror. Mirëmbrëma, Scottish, jemi i avioni 103. Ndodhemi në lartësinë 310. 103 jeni identifikuar. Kapiteni James McQuarrie është 55 vjeç. Si shumë pasagjerë të këtij fluturimi, ai po shkon në shtëpi. Heading home. 8 kilometra poshtë avionit. Banorët e Lockerbis po përgatiten për krishtlindjet. Michael Gordon po bisedon me një shok, kur një zhurmë gjëmuese ndihet në shtëpinë e tij. Prit në linjë, diçka e çuditshme po ndodh këtu. Moti atë natë ishte pak i egër. Ishte një fërshëllim e fortë ere. Mund ta dëgjoja atë nga dritarja ime. Nga dritarja mund ta shoh Lockerbin që duket si një ferr. Dëgjoj këtë zhurmën, e cila është mbi zhurmën e erës, dhe kjo zhurmë ishte si gjëmim. Asnjë zhurmë nuk mund të jetë aq e madhe se ajo. Dhe unë mund ta dëgjoja atë zhurmë, e cila ishte ngjashme me zhurmën e një avioni supersonik. Në atë kohë shumë avion ushtarak po kalonin mbi këtë zonë. Gjithsesi, unë pash disa objekte të errta që binin nga qielli mbi shtëpitë e qytetit Lockerbie. Unë mund t'i shikoja këto objekte duke rënë poshtë. Dhe më pas, nga ana ime e djathtë, unë pash një objekt të madh të errët, i cili kishte marrë flak dhe po binte poshtë në drejtim të Lockerbis. Kur avioni u përplas me tokën, ndodhi një shpërthim shumë i fuqishëm. Ndjeva që edhe tjekullat e çatisë së shtëpisë sime po fluturonin në ajër. Alo, alo. Në çastin kur ndodhi shpërthimi, linja telefonike u ndërpren. Lockerbie po digjet. Flagët gjigande arrin deri lart në qiellin e errët. Michael Gordon ndihmon fqinjet që janë goditur më keq. Rrugët, kopshtet dhe shtëpit kishin marrë flak dhe ishte e vështirë të futeshe pa tu djegur pantallonat dhe kpucët. Duhet të hidhesh shpejt, sepse gjithçka ishte nën flak. Por në atë çast më kujtohet që gjeta një bilet avioni, e cila ishte fare paprishur. Nuk ishte e dëmtuar nga zjarri apo e ndotur me karburant apo me çdo lloj ndotje. Bileta e avionit shkruante London Heathrow, JFK, New York. Në një farë mënyrë avioni Panam 103 kishte rënë nga qielli dhe ishte përplasur në Lockerbie të Skocisë. Në dritën e ditës, po duke i qartë gjithë tmerri i përplasjes së avionit Panam 103, që kishte ndodhur në Lockerbie. Shumë shtëpi në tokë ishin zhdukur. Ato u zhdukën kur avioni ra mbi tokë. Një krater gjigant u krijua në pjesën jugore të qytetit. 1500 ton gur dhe dhera kishin dalë nga toka. 11 banorë të Lockerbis kanë vdekur, bashkë me 259 njerëz që ndodheshin në bordin e avionit. Me sa mbaj mend, unë humba kunatin. Kunatën edhe ishte e tmerrshme. Në rrënojat e shtëpive, ata kërkojnë trupat e pasagjerëve të avionit.
Një katastrofë e tillë ishte kaq e papritur, kaq shokuese për një qytet të qetë. Nuk e dija se çfarë ishte. Unë vetëm dola jashtë nxitimci dhe pash të gjitha ato copa që binin poshtë. Brenda pak orësh nga aksidenti, hetuesit e aksidenteve ajrore mbërritën në qytet. Mick Charlesi është hetuesi kryesor i degës britanike të hetimit të aksidenteve ajrore, AAIB. Në fillim shkuam në vendin e kraterit, i cili mbante akoma erën e karburantit të avionit, ku copat e avioni ishin të përhapura gjithandej. Në disa raste kishte edhe pjesë njerëzish. Charlesi mblodhi menjëherë skuadrën e tij për të gjetur të dhënat. Trysnia ishte shumë e madhe, kishte shumë njerëz dhe duke si një kaos i madh. Do të organizohemi në grupe të udhëhequr nga inspektorët. Ka ndonjëri nga ju pyetje? Atëherë sa më shpejt të fillojmë, aq më mirë është. Më shumë se 100 oficerë policie dhe 600 ushtarak u shpërndan nëpër Lockerbie. Ne gjithmonë kemi ndjesinë të kapemi pas diçkaje, nga e cila mund të zbulojmë se çfarë kishte ndodhur. Ishte shumë e qartë se çfarëdo që ishte kolosale. Çdo pjesë e gjetur futej në qese të pastra plasmasi dhe lidheshin për të mbledhur më vonë. Qeset e zeza përdoreshin për të futur mbetjet njerëzore. Jemi vetëm pak ditë para Krishtlindjeve, por shpirti i festave ka marrë fund. Në fillim të hetimit, ajo që ne bëm ishte të gjenim se ku ishin pjesët e avionit të shkatruar. Më konkretisht, të gjenim të gjithë avionin. Masa e shkatrimit është e vështirë për të kuptuar. Na kanë ofruar helikopter, mund t'i përdorim. Absolutisht po. Me kaq shumë mbetje të gjetura, hetuesve ju nevojitet një pamje nga lart e zonës, në mënyrë që të lokalizojnë fushat e mëdha me mbetje. Hartat e asaj zone ishin të pakta dhe ne i pam shumë shpejt, kështu që neve na u desh që në fillim të përdornim fotokopje bardhëzi. Hetuesit marrin me vete oficerin e policisë lokale për t'i ndihmuar gjatë kërkimeve. Mua më donin për të identifikuar dhe gjetur pjesët e avionit. Shumë shpejt, ata krijojnë një përshtypje më të mirë rreth detyrës së tyre të madhe. Kur ne ishim në helikopter, mre se mbetjet ishin përhapur në një formë që sa vinte e zjeroi, duke filluar nga qyteti Lockerbie. Dhe kjo zonë zjeroi sa më shumë largoheshe nga Lockerbie. Ajo që unë doja të bëja ishte të krijoja një strukturë të mbetjeve të avionit, e cila do të më ndihmonte mua të drejtoja hetuesit në tokë. Ata tronditen nga ajo që zbulojnë. Pjesët e avionit janë shpërhapur mbi një zonë më të madhe se e gjithë Londra. Më shumë se 2000 km². Shumë shpejt, u qartësua se avioni Panam 103 është shpërbër përpara se të bjerë në tokë. Normalisht ju shikoni një pozicion me përmbajtje të madhe mbetjesh. Në Lockerbie nuk kishim të bënim me diçka të tillë, sepse në fillim policia kishte identifikuar 6 vendodhje të veçanta. Një avion tip Boeing 747 është i përbërë nga 6 milion pjesë. Në pjesët e coptuara të avionit, hetuesit duan të gjejnë të vetmen e cila do t'u tregonte atyre se çfarë kishte ndodhur. Kabina e avionit do t'u vërtetoj atyre se avioni Panam 103 është coptuar në ajër. Pjesë të tjera të avionit ndodhen 4 kilometra në lindje të qytetit. Po shikoja në pjesën e sipërme të saj, dhe vura re se dritaret nuk ishin thyer dhe se vetëm pjesa e hundës ishte hapur. Por pjesa ndarse prapa kabinës ishte hapur fare. Dhe po të futeshe nga pjesa prapa kabinës, mund të shikoje lehtësisht kabinën e pilotit. Brenda kabinës, hetuesit vunë re pozicionin e çelësave të ndryshëm dhe komandave. Ata panë se piloti automatik ishte i ndezur
dhe se maskat e oksigjenit ishin ende të mbyllura. Kjo është një procedurë standarde të cilën ne bëjmë në çdo hetim të tillë. Në fund rezultati nga ajo çka pam në kabinë ishte se çdo gjë duket i ishte në përputhshmëri me një udhëtim të këndshëm. Por shumë shpejt, hetuesit zbulojnë pse dëmi në Lockerbie ishte aq shkatërrues. Mbetja kryesore e avionit e cila ra mbi Lockerbie ishin krau i majt dhe ai djathtë së bashku me strukturën që i lidh. Hetuesit vlerësojnë se avioni ishte mbushur me 90.000 litra karburant. Një peshë 150 tonë, e cila zbret vertikalisht me një shpejtësi prej 270 km/h, së bashku me energjinë e karburantit, krijoi kraterin. Gjithsesi, për të gjetur shkakun e aksidentit, hetuesve do të duhet të shikojnë tjetër kund. Ata duhet të ekzaminojnë mbetjet e gjetura në jug të Lockerbies. Këto pjesë duhet jenë shkëputur që në fillim të shkatrimit. Ndërsa vazhdonte mbledhja e mbetjeve si prova, hetuesit u përqendruan në regjistrimet e mirëmbajtjes. Ato regjistrime ngritën shqetësime për moshën e avionit. Avioni i shpejt i deteve ishte avioni i 15 Boeing 747 i prodhuar nga kompania Boeing. Ky ishte një Boeing 747, një nga më të vjetrit i cili ishte prodhuar në vitin 1970. Pra ai ishte 18 vjeçar dhe kishte bërë rreth 75.000 fluturime. Ndoshta disa pjesë kritike të avionit ishin shkëputur ndërsa avioni po fluturonte mbi Lockerbie. Kishte dy mundësi të dukshme. Ose ishte një dështim që lidhej me anën strukturore të avionit, ose ndoshta kemi të bëjmë me një sabotim. Mick Charles, Tom Thurman nga FBI. Gëzohem që ju takoj, Tom, po ju prisja. Ndërsa hetuesit po kërkojnë për përgjigje të mundshme në historinë e avionit, mundësia e dytë, sabotazhi, është gjithashtu bindse. Ne ishim aty për t'u dhënë hetuesve skocez ekspertizë teknike mbi eksplozivët edhe dëmet që ata shkaktojnë. Dhe shenjat tregonin se e kishim të bënim me një bombë. 3 vjet e gjysmë para Lockerbies, një bombë rrëzoi një avion të Air India mbi bregun irlandez. Në atë rast avioni dhe dhënat thelbësore përfunduan në fund të detit. Por mbetjet e avionit Panam shtrihen në ulësirën skoceze. Nëse ishte një bombë, ka mundësi që të gjenden prova të rëndësishme. Si dhe çfarëdo lloj përpjekje logjistike që të nevojitet, për të gjetur gjithçka dhe për ta sjellë në vendodhje, në mënyrë që të arrijmë në disa përfundime. Ato mbetje që i ngrinim nga toka dhe i shikonim për dëmtime nga shpërthimi, ishin që të gjitha prej metali. Por, derisa të gjenim një provë fizike që ta lidhnim me mundësinë e bombës, ky mbetej një aksident. Ne ishim të ndërgjegjshëm për faktin që në media kishte shumë raportime rreth mundësisë që të ishte një akt terrorist. Por çështja është se çfarë provash arrin ti të gjesh dhe në cilin drejtim e çon hetimin. Në 24 orët e para, 4 grupe sekrete kanë marrë përgjegjësinë e bombardimit të avionit. Of the Islamic Revolution are undertaking this heroic execution in revenge for the blowing of the Iranian airplane by America. Dick Markis është një ekspert i terrorizmit ndërkombëtar, i cili po punon për FBI-n. Shumë organizata pretendonin ta kishin bërë këtë. Përgjegjësinë për sulmin e morën grupe nga Irani, Palestina si edhe një grup irlandez. 6 muaj më parë, Marina Amerikane goditi një aeroplan iranian me pasagjer. 291 njerëz u vranë. Qeveria amerikane pretendonte se ky ishte një aksident, por Irani donte hakmarrje.
Kërcënimet të tjera ishin bërë disa javë përpara rrëzimit të avionit. Ambasada amerikane në Helsinki mori një paralajmërim anonim se së shpejti do të vihej një bombë në një nga avionët Panam, i cili do të nisej nga Frankfurti. Zyrtarët nuk e morën shumë seriozisht kërcënimin, por një lajmërim u vendos në ambasadat amerikane. Shumë nga pasagerët që ishin në bordin e Panam 103 kishin ardhur nga Frankfurti me një avion tjetër. Keni bërë një punë të shkëlqyer. Më vonë, në vigjilje të Krishtlindjeve, vetëm 3 ditë pas përplasjes së avionit, hetimi pësoi një ndërprerje të madhe. E ka çdo njëri nga ju të qartë se çfarë do të bëjë këtë mbrëmje? Tom, mund të flasim? Absolutisht. Mendoj se duhet të përdorim dorashkat për këtë. Mik Charlesi kishte një copë metali në çantë. Çfarë është ajo? Ne mendojmë se është një copë ndarëse së bagazheve. Kjo ndihmon për ta ndarë kontenerin në 2 pjesë. Hetuesit në terren zbuluan objekte të cilët nuk ishin shkatruar nga ndonjë anomali strukturore. Mik, kjo ka qenë shumë afër një shpërthimi. Kështu menduam edhe ne. Në copën metalike kishte shenja të vogla. Gropa të vogla që tregonin për praninë e një bombe. Gazrat e nxehta të shkaktuara nga procesi i djegjes pas shpërthimit goditën pjesën prej metali edhe krijuan në të një grop, njësoj sikur të ishte prekur nga një pipull saldimi. Merr një pipull saldimi, prek me të një copë metali dhe do të krijohet një grop e vogël. Është copa e parë nga mbetjet e gjetura jashtë qytetit Lockerbie, ku u hasën pjesë të dëmtuara nga zjarri. Ku gjet kjo? Të çoj unë atje nesër në mëngjes. Kjo vendodhje po bëhet skena më e madhe e krimit në të gjithë botën. Është dita e Krishtlindjeve të vitit 1988, por në Lockerbie të Skocisë, njerëzit janë akoma të tronditur nga rrëzimi shkatrues i avionit. Kjo do të ngelet në kujtesën tonë për një kohë të gjatë. Nuk e dija se çfarë ishte. Unë vetëm dola jashtë nxitimci dhe pash të gjitha ato copa që binin poshtë. Për hetuesit e rrëzimit të avionit, 25 dhjetori ishte si çdo ditë e zakonshme pune. Në mendjen time kjo ishte karakteristika më dalluese e Lockerbie. Edhe pse ishin Krishtlindjet, ti duhet të qëndroje atje dhe të bëje atë çfarë kishe për të bërë. Hetuesit takohen në një fushë ferme jashtë qytetit. Jam këtu. Nuk po arrim të shohim. Moti ishte bërë i tmerrshëm. Kishte mjegull, vesë dhe para teje nuk mund të shihej asgjë. U gjet edhe një copë tjetër nga pjesa metalike e ndarëse së bagazheve. Duket si copa që më tregove mbrëm. Është rreth 50 cm e gjatë dhe thjesht është shkëputur. Kjo ishte pjesa tjetër e ndarëses prej metali dhe ndodhej e ngulur në tokë. Ne bëm disa fotografi. Ishte tamam si një dhuratë Krishtlindjesh. Që ne të shkonim atje në atë fermë edhe të gjenim pjesën tjetër të ndarëses metalike, e cila mund të ishte azgjësuar. Dhe kjo pjesë ishte me gropa, çka tregonte se kishte qenë afër një shpërthimi. Pjesë e mbetjeve të avionit ndodhen në fushën jugore të mbetjeve dhe pikërisht në fillim të kësaj fushe. Pozicionet e rënies së tyre në fushë tregojnë se ato ishin disa nga pjesët e para që u shkëputën nga avioni. Ne dyshonim shumë se ajo që shkaktoi këtë shkatrim ishte një bombë, por nuk mund të thoshim asgjë derisa të kishim ato detaje të konfirmuara nga eksperti i ligjshëm. Laboratori anglez bëri lidhjen vendimtare. Në copën metalike të gjetur afër Lockerbies, u gjetën gjurmë të 2 substancave kimike, të cilat përdoren për të prodhuar eksploziv plastik. Më 28 dhjetor, 7 ditë pas rrëzimit të avionit, hetuesit kishin provat e tyre, të cilat ja komunikuan botës. It has been established
Është vërtetuar se dy pjesët metalike të strukturës ndarëse të bagazheve përmbajnë prova bindëse për një eksploziv të fuqishëm të shpërthyer në tokë. Rrëzimi i avionit Panam 103 tani quhet zyrtarisht një krim. Një detyrë kryesore ishte të gjenim se kush e bëri, ta vërtetonim. Sepse ajo që ne donim të bënim ishte që të vinim para drejtësisë dikë që të përgjigjej për vrasjen e 270 njerëzve. Tani që shkaku zyrtar ishte terrorizmi, thashethemet filluan të fluturojnë. Spekulimi aktualisht fokusohet tek dy pasagjerë. Charles McKee punonte për Departamentin Amerikan të Mbrojtjes. Charles McKee ishte duke u kthyer nga lindja e mesme, ku ai po punonte për lirimin e pengjeve që ishin kapur në lindjen e mesme. Pengjet të cilët McKee po përpiqej të lironte mbaheshin në Liban. Në vitin 1988, një luftë civile e kishte ndarë atë vend në dy pjesë. Amerikanët shiheshin si negociator të mirë. Kishte spekulime në media se Charles McKee mund të ishte shënjestruar nga terroristët për shkak të punës që ai bënte. McKee nuk është pasagjeri i vetëm i cili tërheq vëmendjen e medias. Khalef Jafari ishte 20 vjeç dhe po kthehej në shtëpi në Amerikë pas një udhëtimi që kishte bërë në Liban dhe në Gjermani. Ndoshta bomba është futur në bordin e avionit nga dikush që mund të kishte një emër si ata të lindjes mesme. Jafari u kontrollua si një i dyshuar i mundshëm. Historia shkon deri në Kongresin Amerikan, por asnjë provë nuk mund të gjendet që Jafari të jetë i përfshirë ose që Charles McKee të ishte objektivi i caktuar. Ne tuam çdo pasagjer të atij avioni për të parë nëse dikush mund t'u kishte dhënë atyre një bombë. Këto dhëna treguan që s'kemi të bëjmë me diçka të tillë. Në Lockerbie, hetuesit nga AAIB-ja vazhdojnë të kërkojnë mes mbetjeve metalike. Teorikisht, ne mund edhe të ndalonim, por ne u nisëm nga fakti se ne dinim që kishim të bënim me një bombë. Ne kemi të gjitha mbetjet e avionit mbi tokë. Duke i mbledhur ato, ne kemi një mundësi të shkëlqyer për të kuptuar gjithçka më mirë. Ne dinim që kishte qenë një bombë e vogël, por nuk kuptonim procesin e shpërthimit të saj. Hetuesit tani janë të interesuar veçanërisht për ngarkesën e avionit. Ata i transportuan pjesë të avionit në një hangar ushtrie jashtë qytetit. It was a 5-acre shed in which was long enough that we could... Hapësira ishte mjaftueshëm e gjatë për ta shtrirë trupin e avionit në dy pjesë simetrike, të ndara nga vija qendrore nga fillimi deri në fund të tij. The bottom center line of the aircraft as our sort of core line. Trupi i avionit përbëhet nga një seri strukturash të mbyllura. Çdo strukturë është me numra që tregojnë distancën e tyre nga fillimi i avionit. Para se t'i vendosnin mbetjet në hangar, ne vum shirita në dysheme për të krijuar një rrjet koordinues, me ndihmën e të cilit të shinim nëse ky rrjet përputhej me gjeometrinë e avionit. Ata filluan t'i grumbullojnë mbetjet si në lojën e formimit të objekteve, duke vendosur pjesët në vendet e duhura. Shumica e strukturave kishin forma karakteristike që na ndihmonin t'u gjenim direkt vendin. Shumica e gjërave kishin numra unik që të ndihmonin të gjeje pjesët e pa identifikuara. Ndërsa puna vazhdon, janë gjetur edhe më shumë pjesë avioni që tregojnë për një shpërthim. Pozicioni është 81724. Kur ata mblodhen mbetjet që i takojnë pjesës së përparme të avionit, hetuesit bën një zbulim interesant. Këtu është vendi ku filloi coptimi i avionit. U duk qartë se në një pjesë të avionit, dëmi ishte ndryshe nga ai në pjesë të tjera të tij. Trupi i avionit në këtë seksion nuk ishte shkëputur, por vetëm kishte shpërthyer në copa. Struktura e trupit të avionit në zonën e shpërthimit ishte nxirr. Çarjet ishin të dhëmbëzuara, shumë ndryshe nga fraksionet e çarjeve të zakonshme. Struktura 700 ndodhet pikërisht këtu. Tani hetuesit jo vetëm e dinin që kishte shpërthyer një bombë, por dhe se ku kishte shpërthyer saktësisht ajo.
Bëj fjalë për pjesën jashtë ndarjes së përparme të kontenjerëve të bagazheve. Peter Claydeni është përgjegjës për grumbullimin e pjesëve të kontenjerëve të bagazheve, të cilët ishin direkt pas kabinës së pilotit. Qëllimi im kryesor ishte të identifikoja kontenjerin ku ishte vendosur pajisja e shpërthimit. Ne kishim rreth 20 pjesë të kontenjerëve të bagazheve dhe po I vendosnim nëpër vendet e tyre. Po të plotsonim numrin 22 të pjesëve, atëherë puna ime do të mbaronte. Hetuesit u përqendruan te kontejnerët e ngarkesës që ndodheshin në pjesën jugore në fushën me mbetje. Këto ishin mbetje që u shkëputën të parat gjatë shpërthimit. We concluded that there were only 2 on the aircraft. Ne arritëm në përfundimin se ishin vetëm 2 pjesë të avionit të lidhura së bashku, të cilat përbënin provën materiale që vërtetonte se kishte patur një shpërthim eksplozivi. Kontejneri metalik me shenjën AVE 4041 përbën interes të veçantë. Kjo pjesë gjendej pikërisht mbrapa strukturës 700, ku dhe dëmi nga shpërthimi ishte më I madh. Dëmi shkaktuar në kontenjerin prej metali ishte goxha I madh. Dëmi shkaktuar në kontenjerin e fundit që ndodhej pas kabinës ishte I dyanshëm. Hetuesit krijojnë një skelet të thjeshtë, tek I cili ngjisin pjesët e vërteta të kontejnerit të mallrave. Pasi e bën këtë gjë, çdo gjë dukej qartë. AVE 4041 kishte brenda bombën që e rrëzoi avionin. Duke ekzaminuar nga afër dëmin e shkaktuar në dysheme dhe në pjesën anësore të kontejnerit, hetuesit janë në gjendje të përcaktojnë pozicionin e saktë dhe lartësinë e vendit ku ndodhej bomba. Pozicionin ku bomba ndodhej në çastin që shpërtheu. Kjo gjë më thoshte mua se pajisja ndodhej saktësisht në një valixhe, e cila nuk ndodhej në dysheme. Dukej sikur ajo ishte në një nivel më të lartë se dyshemeja. Sipas regjistrimit të valixheve, dukej se kjo valixhe vinte nga një fluturim tjetër. Ndërsa hetuesit po mblidhin një pjesë të kontejnerit metalik, ata zbuluan një mbetje që nuk I përkiste këtij kontejneri. Duke e këshyrur atë, kuptova se ajo ishte një copës që kishte ngecur në një nga mbetjet. Kur e pash përsëri, vura re se ajo ishte një copë që I përkiste një qarku elektronik. Mund të më sillni një aparat fotografik dhe një qese provash, ju lutem? Çojeni në laborator. Nuk e dija që mund të ishte pjesë një bombe. Mund të kishte qenë pjesë ndonjë makine roje elektrike. Ku I dihet? Përfundimisht, ekspertët e laboratorit ligjor britanik përcaktuan se copa e qarkut ishte pjesë e një marke të caktuar radioje. Prova e gjetur arriti deri në Washington. Ajo është në duart të Tom Thurmanit, I cili është kthyer tani më në zyrën e tij. U bë identifikimi I copës së qarkut dhe ajo I përkiste një radioje Toshiba SF-16. Edhe si për ironi, emri në anën asaj radioje I cili mendoi se duhet të jetë emri një marke, ishte Bombit Radio. Mekanizmi që lëviz kasetën ishte ai që kishte goditur bombën. Është shumë I ngjashëm me atë që u gjet nga policia gjermane, kur kapën celulën terroriste palestineze 2 muaj para rrëzimit të avionit. Mos ndoshta policisë gjermane I kishte shpëtuar diçka, mos ndoshta një bombë që kishte qenë në Gjermani, ishte përdorur në avionin Panam 103. Në çastin kur shpërtheu bomba, një nga dyshuarit fillestari ishte celula e PFLP-GC në Gjermani. Zyra e inteligjencës na tha neve se kishte shumë mundësi që PFLP-GC të ishte përgjegjëse për këtë. 49 pasagjerë, të cilët përfundimisht hipën në avionin e Panam 103, e filluan udhëtimin e tyre në qytetin gjerman Frankfurt. Bagazhet e tyre u futën në avionin Panam 103 në Londër. Por kompania ajrore nuk u sigurua nëse pasagjerët që dispononin këto valixhe kishin hipur edhe vetë në avion. Ndoshta një bombë prodhuar në Gjermani I kishte shpëtuar kontrollit të Heathrowut, ndërsa terroristët ishin larguar. Nëse kemi të bëjmë me këtë teori, atëherë le ta vërtetojmë këtë gjë.
Ndërsa hetimi vazhdon, kemi një zbulim intrigues. Të prodhuar nga i njëjta kompani, mekanizmi që lëviz kasetën, i cili u përdor për bombën në avion, ishte paksa i ndryshëm nga ai që u kap nga policia gjermane. Të dy ishin pjesë të radiove Toshiba, por njëri prej tyre ishte i modelit One Speaker, kurse tjetri që shpërtheu avionin ishte një model i njëjtë, vetëse i përditësuar në një Two Speaker. Ndryshime në modelin e radios, e cila ishte përdorur për shpërthimin, ngriti dyshime. Ndoshta nuk janë përgjegjës terroristët në Gjermani. Duke e parë mënyrën se si ishte bashkangjitur pajisja e shpërthimit, do të thoshe. Po unë e di që kjo është mbi vendosur, sepse e kam parë këtë pajisje edhe më parë. Edhe kjo është mënyra se si një bombvënës e sajon këtë lloj kombinimi. Kjo quhet firma e një bombvënësi. Zyrtarëve të zbatimit të ligjit ju duhen më shumë të dhëna për të zbuluar se kush e kishte ndërtuar bombën. Ndoshta valigjja ku ajo ishte paketuar mund ta siguronte këto të dhëna. Duke studiuar pjesët e vogla, ekspertët ligjor britanik gjejnë se valigjja ishte e modelit Samsonite 4000. Kompania Samsonite prodhoi vetëm disa mijëra valigje të tilla dhe i shiti të gjitha këto në lindjen e mesme. U identifikuan gjithashtu pjesë të ndryshme rrobash që kishin qenë shumë afër shpërthimit. Në shumë gjasa, në valigjen që mbante të fshehur bombën. Shumica e këtyre rrobave ishin mallra të një prodhuesi të vetëm dhe ishin shitur vetëm në ishullin e vogël të Maltës. Pra Malta u bë fokusi i investigimit për shkak të prodhuesit të rrobat e cilit u gjetën në Lockerbie. Hetuesit gjetën dyqanin ku qenë shitur këto rroba. Pronari ju jep atyre një të dhënë tjetër. E dhëna kryesore që ai na dha ishte se Blersi kishte theksin e një libiani. Ne nuk kishim deri tani ndonjë të dhënë që e lidhte bombën me Libin. Ishte vetëm 2 javë para sulmit ndaj avionit Panam. Në vitin 1988, Libia kishte pasur shumë konfrontime me ushtrinë amerikane. Kundër Libis u vendosën sanksione ekonomike. Vendi ishte izoluar dhe lideri i saj, Muammar Gaddafi, ishte një anti-amerikan agresiv. Ndoshta sulmi ndaj Panamit ishte një sulm i Libis kundër SBA-s. Duke kontrolluar regjistrimet e bagazheve të avionit Panam, policia zbuloi një valigje e cila ishte transportuar më përpara në po të njëjtën ditë nga Malta në Frankfurt. Çanta me numër B8849, e cila më vonë ishte dërguar në aeroportin Heathrow. Dikur, çanta ishte vendosur në nivelin e dytë të kontejnerit të bagazheve AVE 4041. Tani hetuesit e dinë që bomba ndodhej në valigjen Samsonite. Në më shumë se një vit pas rrëzimit të avionit, një zbulim i ri në Lockerbie ndihmoi në qartësimin e konfuzionit të caktuar nga të dhënat. Ekspertët ligjor zbuluan një tjetër pjesë qarku në rrobat që vinin nga Malta. Nga vinte kjo pllakës? Kjo i përkiste një radioje të modelit SF-16. Edhe kjo pllakës qarku është sa gjysma e thojë të gishtit të madh. Një foto e pllakës së qarkut ju dërgua Tom Thurmanit. Ai mendonte se kjo mund të ishte një pjesë e kohmatësit të bombës. Unë shpenzova muaj të tërë duke parë në dosjet e FBI-s të gjitha ekzaminimet që ne kishim bërë shumë vite më parë. FBI-a ka fotografi të kohmatësve të përdorur për të shpërthyer bomba anë mban botës. Por Thurmani nuk po gjen asnjë që t'i ngjasoj pjesës së gjetur në Lockerbie. Jo, tjetra. Në këtë pikë, nuk po jepja dot më drejtime dhe mendova të shkoj në laboratorin fizik të FBI-s. Më në fund, Thurmani e çon foton në CIA. I telefonova një njeriu tim dhe i thash se kam nevojë që të shoh diçka së bashku me të. Duke parë materialet e shpërthimeve të mëparshme, Thurmani gjen një përputhje.
Prit një sekond. Kjo mund të jetë e njëjtë. A e keni këtë kohmatës? Kur Thërmeni e kontrollon nga afër kohmatësin që i dha në CIA, ai shtanget. Brenda pak minutave, më hipën djerës të ftohta. Madje edhe tani që jam duke folur për atë djerës të ftohta më hipin, sepse e kam të ngulitur kaq pastër atë çast në mendjen time, sepse ajo që unë po shija ishte një lloj si copsa e fotografuar. Kjo ishte ajo që ne po kërkonim. Kohmatësi që kishte CIA ishte kapur në Afrikë disa vite më parë. Dy burra nga Libia po përpiqeshin të kalonin kontrollin e aeroportit me këtë dhe me disa kilogram eksploziv. Është identike me kohmatësin e përdorur për të rrëzuar avionin Panam 103 dhe nuk do të aktivizohej nga ndryshimi i trusnisë, sikur kishte ndodhur me pajisjen e zbuluar në Gjermani. Kjo pajisje do të aktivizohej pas një kohe të caktuar dhe jo nga një lartësi e caktuar. Ky ishte një kohmatës me aktivizim afatgjat, i cili e rrëzoi avionin. Por tani ne duam të dim se nga vjen kjo pajisje. Bomba e Lokërbis kishte kohmatës dhe radio të ndryshme nga ato që u kapën në Gjermani. Dikush tjetër fshihej pas shkatrimit avionit. Kjo nuk ishte bërë në shtëpinë apo laboratorin e dikujt. Ky ishte një prodhim jashtëzakonisht profesional. Ndërsa hetimi kriminal sapo ka filluar, hetimi i aksidentit po bëhet më së i qartë. Përfundimisht hetimi zhvendoset nga Skocia në Farnborough të Anglisë. I shuar për industrinë aeronautike në këtë vend, ndodhet dhe AAIB-ja, dega e hetimit të aksidenteve ajrore. Disa muaj pas rrëzimit të avionit Panam 103, hetuesit bëjnë një përpjekje të madhe. Ata fillojnë të rindërtojnë një pjesë 20 metra të trupit të avionit të shkatruar. Ata shpresojnë se kjo do t'ju jap atyre informacionin që dy rindërtimet më parshme nuk mundën t'u jepnin. Ata shikojnë se shpërthimi kishte bërë një çarje rreth 5 metra në pjesën anësore të avionit. Christopher Prodero është hetuesi kryesor i aksidenteve ajrore në AAIB. I vështirë për të kuptuar ishte fakti se kjo zonë e dëmtuar masivisht ishte sa një vrimë e vogël, duke pasur parasysh raportin e kësaj vrime me madhësinë e avionit. Dhe ishte e vështirë për të kuptuar se si kjo vrimë kishte çuar në shkatrimin e plotë të avionit. Bomba që rrëzoi avionin kishte më pak se gjysmë kilogram eksploziv. Ndërkohë që fuqia shpërthyese që doli ishte e pamas. Hetuesit duan të dinë më shumë rreth faktit se si valët goditëse sillen brenda avionit. Është si pjesa e vogël e një vargu ngjarjesh të mëtejshme. Nëse e kupton atë pjesë që çojnë në coptimin e avionit, atëherë kjo ndihmon të kuptosh edhe mënyrën se si ky avion u coptua. Ajo që ata zbuluan ishte se vala fillestare e shpërthimit nuk që e vetmja që dëmtoi avionin. Një pjesë e madhe e tavanit avionit ishte shtyrë lart me aq shumë forcë, sa që perçinat që e mbanin të lidhur atë me avionin shpërthyen. Nuk ishte coptuar, por ishte shpërthyer nga një val goditëse. Tipare të tjera që ekspertët arritën të identifikonin ishin disa zona të largëta, të cilat ishin dëmtuar nga trusnia, si për shembull veshja e pjesës së përparme të avionit dhe disa zona të tjera, ku vale goditëse kishte arritur të depërtonte përmes hapësirave të brendshme të avionit. Pjesa e brendshme e avionit shërben si një dhomë jehone, duke i hedhur valet goditëse përreth. Ato mbledhin energji derisa gjejnë një pikë të dobët në lëkurën e avionit. Kur ato e gjejnë atë pikë, e shpërthejnë atë. Puna në Farnborough vërtetoi se sa shkatruese mund t'jetë qoftë edhe një bombë e vogël. Dhe se sa jetike është të gjejnë prodhuesit e bombave. Thuaj se 2 vjet pas katastrofës së Lokërbis, të dhënat nga gjurmimi i kriminalëve na quan në zyri. Kohmatësi që shpërtheu bombën është prodhuar nga një kompani zvicerane e quajtur Mebo.
Një nga pronarët e kompanisë pranoi që e ka prodhuar atë. Kohmatësi ishte dhënë qeverisë libiane. Ishin prodhuar vetëm 20 të tillë dhe të gjithë këta u ishin shpërndarë zyrtarëve libianë. Më përpara hetimi ishte përqendruar tek grupi terrorist palestinez në Gjermani. Tani ka provat forta, që tregojnë se ata nuk kanë të bëjnë me rrëzimin e avionit Panam 103. Kishim shumë dyshime dhe nuk mund të bënim asgjë pa i vënë ato në një stiv, e cila rritej derisa derdhi Libin. Hetuesit kriminal kishin bërë lidhjen mes Kohmatësit që shpërtheu bombën dhe Libis. Ata e dinë që një libian kishte bler rrobat që ishin në atë valixhe. Ata dinë gjithashtu se Libia ka një histori të hershme konfrontimesh ushtarake me Amerikën. Ajo që atyre ju duhet tani është vetë bombvënësi. Në vitin 1999, ata më në fund e gjetën atë. Në kohën e katastrofës së Lockerbie, Abdel Al-Megrahu ishte një zyrtar i zbulimit libian. Ai u arrestua dhe u akuzua. Ai ishte një zyrtar i lartë libian i cili sigurisht që mund të bënte çfarëdo lloj gjëje që ai dëshironte. Hetimi ynë përcaktoi se Megrahu ishte edhe aksioner në kompaninë zvicerane Mebo. Ai kishte qenë atje shumë herë dhe ata e njihnin njëri tjetrin. Kur ne filluam të shohim të gjitha lidhjet dhe gjërat nisën të përputheshin, kjo e bëri më të lehtë për ne pranimin e provave tona. Në vitin 2001, gjykata skoceze e dënoi atë me burgim të përjetshëm për vrasjen e 270 njerëzve. 2 vite më vonë, qeveria libiane e pranoi zyrtarisht përgjegjësinë e vënies së bombës dhe ju pagoi familjarëve të viktimave shumën prej 2.7 miliard dollar. Kompania amerikane u vu në shënjestër për shkak të katastrofës së avionit të saj. Nisi kështu një hetim skocez ndaj kompanisë Panam. Pasagjeri i cili kaloi çantën në avionin 103 nuk hipi në bord. Ky është një fakt, të cilin kompania Panam mund ta kishte zbuluar nëse do të kishte ndjekur procedurat e duhura. Një nga gjërat që ne zbuluam ishte se në atë avion kishte shumë çanta, të cilat nuk ju korrespondonin pasagerëve. Një nga ndryshimet që ndodhi si rezultat i rrëzimit të avionit Air India ishte se kompanive ajrore ju imponua të mos fusnin asnjë çantë në ngarkesën e tyre pa u shoqëruar nga një pasagjer. Kjo quhet përputhja pasagjer-bagazh. Pa njoftimet e duhura, Panami kishte ndaluar së bëri përputhjen e pasagjerëve me bagazhet në Heathrow. Pra nuk u zbatua rregulli që thoshte se të gjithë pasagjerët dhe bagazhet duhet të përshtaten me njëri tjetrin. Përfundimisht, kompania u shpall fajtore për shkelje të rregullave me dashje. Pas rrëzimit të avionit dhe verdiktit të gjykatës, kompania Panam deklaroi falimentimin. 20 vite pas rrëzimit të avionit Panam 103, copat e shpartalluara të trupit të avionit gjenden ende në Farnborough të Anglisë. Ato copa shumë shpejt u përdorën për të trajnuar hetuesit këtu dhe përreth. Kjo është një ndihmë vendimtare në çështjet e terrorizmit. Pata ndjesinë e fortë se çështja Lockerbie u zgjidh si rezultat i nivelit të lartë të bashkëpunimit që ne patëm me të gjithë agjencitë. Duke marrë parasysh se ishin 2500 njerëz nga ushtria, policia dhe me radhë të përfshirë në këtë çështje, unë mendoj se ky është një kontribut i madh. Lockerbie që një rast i radhë dhe ne unë djem të nderuar që ishim pjesë e tij. Çdo njëri nga ne luajti nga një rol të vogël, por të gjitha rolet tona të vogla dhanë kontributin drejt një suksesi të plot. Në qytetin Lockerbie sot ka shumë prova të tmerrit që shpërtheu nga qielli 24 vite më parë. Në një kishë të vogël, afër vendit ku ra trupi vdekjeprurës i avionit, është një kujtesë e ngurtë për viktimat e terrorit dhe për rëndësinë e çuarjes së fajtorëve përpara drejtësisë.